Dygorigu i vitit 1910 shënoi eksodin e madh të shqiptarëve ku mira, burra e gra, të rinjë të reja, u larguan nga vendi për një jetë më të mirë drejt Perëndimit. Rënja e regjimit komunist dhe fillimi i demokracisë intensifikuan largimin e shqiptarëve. Disa me leje kalimi, e shumë të tjerë ilegalisht. Emigrimet të cilat vazhdojnë edhe sot pas 32 vitesh. Qeverit postkomuniste nuk kanë arritur ta bënë Shqipërinë si gjithë Europa si pasojë disa shkaqeve. Ku si element kryesor mund të cilësojmë mungesën e parave për investime në infrastrukturë? Në një shtet më social në paga, pensione ndihmesa më të larta, para të cilat vit pas viti zhduken nga gropa e zeze korrupsionit. Gjendur përballë këtyre të dhënave, për 20 vite është shqyrtuar dhe diskutuar mundësia një amnistie fiskale, ku shteti të falte detyrime ndaj atyre që s'kan paguar taksat, madje për të lejuar dhe paratë e migrantëve shqiptar, që të hynë direkt në ekonomi, duke falur çdo detyrim ligjor apo doganor. Tani më, nga diskutime të rrezash kafenesh apo zyrash institucionesh, nisma është afër finalizimit. Donë se institucionet ndërkombëtare bëjnë apel për kujdes të shtuar që nga një nismë e tillë të mos përfitojnë subjektet e botës së errët, krimit organizuar dhe korrupsionit. Amnistia fiskale në vetvete mund të shitet në opinion si një nismë që mbush arkën e shtetit, por edhe me frikën se ekspozon edhe më shumë vendin ndaj parave të krimit organizuar. Kësaj dileme do mundohemi të japim përgjigje në materialin e përgatitur. Shqipëria është një vend me financa të brishta, që sa herë vendoset përpara sfidave të papritura, nuk arrin të bëjnë ballë. Faktor që herë erdhën nga natyra, e herë nga dora njeriut. I tillë ishte tërmeti 26 nëntorit 2019, kur lëkunde sismike shkundën jo vetëm godinat, por edhe financat shqiptare. Shifrat e Bankës Botërore treguan se për vitin 2019 rritja ekonomike shkoi në nivelin e 2.1%. Një nga nivellet më të ulta për një vend i cili vinte nga një sezon i suksesshëm turistik. Në vitin 2020, Shqipëria nuk u vunën sulmin e armëve, por të një virusi. Covid-19 pushtoi vendin dhe goditi rënd financat shqiptare. Fillimisht karantina dhe më pas paketat anti-Covid bën që një pjesë e madhe e parave të shtetit të shkonin për të përballuar situatën e re, me të cilën po përballej gjithë bota, ndërkohë që arka e shtetit nuk po mbushej më. Virusi shfaqi të njëjtin egërsi si në trupat që pushtonte, ashtu edhe në statistikat financiare, ku nga rritja ekonomike para pandemisë, Shqipëria shënoi rënje në -3.95%. Këto sfidat ishin arsye që qeveria të kërkonte forma të tjera për të injektuar më shumë para në ekonomi. Ideja e cila ndezi debatin publik ishte amnistia fiskale. Ideja e amnistisë fiskale çarkullon paktën prej vitit 1998, dhe atëherë ishte fillma e krizës së natës së 7-s në një orë dhe ndoshta bënte sens për një lloj shkëputjeje në konceptin, pra të një shkëputje midis një periudhe historike dhe një periudhe tjetër. Zakonisht periudha kthesash krijohen situata ku me ose pa vetdije një pjesë e komunitetit biznesit dhe qytetarëve nuk janë kontribus sipas ligjit në të hyrat fiskale të buxhetit të shtetit. Në rastin konkret mendoj se kjo thirrje e qeverisë dhe ky lloj këshillimi publik reflekton vështirësitë që ka qeveria në sigurimin e të ardhurave. Ne kemi më shumë se 2 dekada në Shqipëri që diskutojmë për të bërë një amnisti fiskale. Dhe ose kemi bërë thjesht në disa raste falje fiskale, kryesisht për para fushatave elektorale, pra e kemi përdorur elektoralisht, po asëherë nuk kemi bërë një amnisti fiskale në kuptimin e gjërë dhe në fillë të saj, të paktën si mas shëmbullit shumë vëndeve përfshirë vëndet si Italia, Franca, Gjermania, apo dhe vëndet tjera që kam bërë amnisti fiskale në shkallë të gjërë. Për mua është tashmë momenti që sa i takon amnistisë fiskale njëherë të veprojmë sa më shpejt që t'jetë mundur, sepse kemi kaq vite që e kemi ngritur këtë si shqetësim dhe jemi ende pa një nismë ligjore.
Kjo tezë u shtrua në tavolinë kur partitë politike kishin ndezur motorët e fushatës elektorale, dhe ndonë se i kishin votat në parlament për të ndryshuar kushtetutën. Majoranca u tërhosh nga Nisma, shka kishin kritikat që kishin përritur nga organizata ndërkombëtare, të cilat her pasere vinin në dukje se Shqipëria renditet ndër vendet që janë në monitorin të shtuar nga ndërkombëtarët për pastrimin e parave. Nuk është hera parë që qeveria shqiptare hedh në treg idenë e amnistisë dhe jo vetëm fiskale, po dhe penale, sepse në fakt kështu ka qenë propozimi që ka ardhur në kuvend në qeshor të vitit 2020. Ky projekt ligji atëherë u tërhoq si rezultati rezistencës shumë të madhe dhe të Fondit Monetar Ndërkombëtar, po edhe të delegacionit Bashkimit Evropian. Muajt kaluan, projekt ligji amnistisë fiskale mbeti në sirtar dhe fokusi kaloi te zgjedhjet parlamentare. 25 prilli ishte i suksesshëm për socialistët, të cilët arritën të siguronin mandatin e tretë qeverisës, dhe marrja e këtij mandati ndezi më shumë shpresat për të miratuar nismat e mbetura në mes, siç ishte amnistia. Por, për të materializuar këtë nismë, duhen ka përsyer disa pengesa. Pengesa e parë është në Bruksel. Komisioni Evropian, i pyetur nga 2CNN, thekson se kalimi i viteve nuk ka ndikuar në ndryshimin e qasjes së tyre ndaj kësaj nisme. Shqipëria duhet të siguroi që aktivitetet që i nënshtrohen pastrimit të parave dhe financimit të terrorizmit dhe krimit të organizuar të mos përfitojnë nga nismat legjislative në fushën fiskale. Një legjislacion i tillë nuk duhet të ofrojë një avantazh të padrejtë atyre që kanë ruajtur asetet jashtë sistemit ligjor. Në këtë kuptim, Bashkimi Evropian rikujton edhe nevojën për të zbatuar rekomandimet e Moneyval dhe planin e veprimit të FATF-s, duke marrë parasysh që Shqipëria mbetet në listën e vendeve nën monitorim të shtuar. Delegacioni i Bashkimit Evropian në Tiranë ka qenë veçanërisht i zëshëm në qëndrimet e timbit çështjen e financave nga aktiviteti kriminal, duke bërë thirrje të vazhdueshme që të ndiqen parat. Përgjigje e komisionit i bën referencë dhe raporteve të Komitetit të Ekspertëve për vlerësimin e masave kundër pastrimit të parave dhe financimit të terrorizmit. Një organ monitorues i Këshillit Evropës i njohur gjërësisht përmes emërimit të shkurtër Moneyval. Në vlerësimin e Moneyval të vitit 2021, vjen në dukje se Shqipëria nuk ishte bërë progres të mjaftueshëm në përmirësimin e masave kundër pastrimit të parave. Përcaktimi i Shqipërisë pas shqyrtimit të fundit e etiketoi vendin me statusin pjesërisht i pajtueshëm. Ky është vlerësimi që e paraprin statusit i papajtueshëm. Pastrimi i parave në Shqipëri është shqetësim edhe për SBA-t. Zyrtari i ambasadës amerikane në Tiranë, Benjamin Rockwell, nënvizoi pak ditë më parë se renditja e Shqipërisë në listën ngrisë sa i takon pastrimit të parave është një njollë turpi për vendin. We see major takedowns on what feels like. Kemi parë goditje të mëdha nga SPAK dhe agjencitë e tjera listbatuese, por fakti që Shqipëria vjen të jetë në listën gri sa i takon pastrimit të parave është një njollë turpi. But the fact of gray listing remains a mark of shame for the country. Në një raport të Fondit Monetar Ndërkombëtar, i publikuar në prill të këtij viti, përsëriten kritikat mbi synimet e qeverisë shqiptare për të amnistuar paratë që vijnë nga jashtë vendit. Një projekt ligj për amnisti tatimore i publikuar në Korrik 2020 nuk u mbështet nga BE, pasi nuk përputhej me praktikat e mira ndërkombëtare për skemat e zbulimit vullnetar. Projekt ligji nuk është miratuar, por ende misionit nuk i është bënë në dispozicion asnjë informacion për statusin aktual të propozimit për amnisti. Këto qëndrime kritike mund të mos jenë më një shqetësim i madh për qeverinë. Kjo e fundit kanë gjetur si mburoj vullnetin e shqiptarëve. Të paktën kështu pretendon kreu i qeverisë, Edi Rama. Këshillimi kombëtar, i cili po luan rolin e një referendumi jo zyrtar, përfshinte 12 pyetje mes të cilave ishte amnistia fiskale. Sipas kryeministrit, mendimi i qytetarëve ishte më i rëndësishëm se sa kritikat e huaja. Se nëse edhe qytetarët në shumicë mendojnë një gjë, edhe kur konfrontohemi me partnerët ta, ne themi, o, të lutem shumë, kjo nuk është thjesht mendimi ynë. Këtë vendim ne kemi marrë edhe në bashkëpunim dhe duke dëgjuar dhe njerëz të këtij vendi. Tani njerëz të këtij vendi kanë të drejtën në tyre absolute që të dëgjojnë nga ne, por natyrisht në qoftë se i dëgjojmë ne, do të dëgjojnë edhe ju. 505.819 qytetarë kishin plotësuar pyetësorin e qeverisë për çështjen e amnistisë fiskale, ku pozitivisht ishin shprehur 332.093 persona. Kjo ishte e mjaftueshme që qeveria të kapërcente pengesën ndërkombëtare. Ne nuk kemi arritur as mas 30 vitesh të krijojmë një kulturë financiare, një kulturë
fiskale, duke realizuar këtë lloj këshillimi me qytetarë që sadoqoftë që të jenë për të kthyer përgjigje serioze, nuk kanë formimin e duhur. Dhe ndërkohë tani risillet i paketuar ndryshe si një ide që vjen nga konsultimi publik, që është diçka totalisht jo ligjore. Amnistia fiskale është ende një koncept në ekzekutimin shqiptar, i cili mbështetës kryesor ka idenë sjelljes në Shqipëri të parave të emigrantëve. Mërgata, e cila në numre e kalon edhe atyre që jetojnë brenda kufirit të Shqipërisë, shihet si një aset i vyer, jo vetëm sepse paratë e tyre mund të konsolidojnë financiarisht Shqipërinë, por për të injektuar një numër të madh parash, që mund të çonte në një rritje ekonomike dyshifrore. Darir Levani, përfaqësuesi i Komunitetit të Emigrantëve Shqiptar në Itali, shpreh dyshues mbi impaktin e propozimit të qeverisë shqiptare ndaj diasporës. Ka persona që punojnë në nxehtësi, ndërtim, në bujqësi, dhe këta kanë shifrat vogla, po flasim për shifrat vogla. Pse? Sepse është e vështirë që të kursejnë më shumë se 5.000-10.000 euro në vit, është gatje pa mundur, dhe janë shifra që mund sillen në mënyrë të lishme në Itali me avione. Ata që ka nevoj janë, po temi të atim paguesit e mëdhenjë, të cilët mund të kemë bërë evazion fiskal, apo mund të kemë në përmjet krimit të organizuar, të kemë ndërtuar investime, dhe këta ka nevoj natyrisht që t'i kthejnë Shqipëri. E dyta, këtu futen në një thes të gjithë bashkë, do më thënë nga i kurveçari cili ka kursyre dy para, tek firma që ka bërë evazion fiskal, dhe të kriminelli cili ka bërë lekët në mënyrë kriminale. Duhet pasur shumë kujdes se kjo amnisti fiskale të mos kthehet pastaj në një amnisti penale. Teoritë e qeverisë gjejnë pjesërisht vend te shifra zyrtare. Banka e Shqipërisë tregon se remitancat apo paratë e emigrantëve në Shqipëri kanë qenë gjithmonë në nivele të larta. Në 10 vitet e fundit, për llogaritë të ketë ardhur në Shqipëri një shumë prej rreth 6.46 miliardë euro, para të cilat kanë qenë një nga shtyllat kryesore të financave shqiptare. Por të dhënat që tregojnë kapacitetin financiar të diasporës, grejnë pikpyetje nëse kjo amnisti ka si qëllim të vërtet legalizimin e parave të emigrantëve, pasi të dhënat thonë se ky fluks monetar nuk është ndërprer asnjëherë, pavarësisht luhatjeve në vite të ndryshme. Një numër refugjatësh kanë siguruar para dhe këto para e kanë siguruar me punë të ndershme, por nuk i transportojnë dot apo nuk i investojnë dot në ekonominë e Shqipërisë. Kjo është diçka naive në thelb. Nëse kanë kryer evazion fiskal atje, pra kanë punuar në mënyrë të ndershme, por nuk kanë paguar taksat, janë subjekt i penalizimit apo ndëshkimit në vendet ku kanë kryer këtë vepër të dënueshme sipas ligjeve të vendeve të ndryshme. E thash edhe një herë, nisur nga specifika që një pjesë e madhe e shqiptarëve kanë vite që punojnë jashtë dhe jo të gjithë ata kanë patur mundësi që në vitet e para apo dhe më tutje të kenë punuar në kushte të formalitetit. Shumica kanë punuar në informalitet. Dhe unë flas për ata që kanë bërë punë të ndershme, por që nuk kanë paguar sigurime shoqërore apo tatime në vendet e tjera, për shkak të situatave jo të sakta apo jo të qarta që mund të kenë pasur lidhur me statusin e tyre si të huaj në një vend të huaj. Tu po flasim për legalizimin e parave të cilat nuk vinë nga emigrantë, sepse parat e emigrantëve këtu në Shqipëri kanë ardhur gjithmonë, ka arritur një qëndrueshmëri marrja e remitancave dhe nuk presim, nuk kanë ndodhur në tregun e jashtëm ndryshime që ne të presim më shumë të ardhurat të cilat kanë nevojë për këtë lloj amnistie. Krahas flukseve zyrtare, ato që deklarohen në sistemin fiskal shqiptar, është edhe një kategori tjetër parash që tentojnë të futen në Shqipëri në mënyrë jo zyrtare. Njoftimet e policisë së shtetit për kapjen e parave të padeklaruara në kufi janë tashmë një rutinë e përditshme. A2 CNN pyeti policinë e shtetit se sa para janë ndaluar në pikat kufitare si të padeklaruara. Shuma nuk është as pak modeste, plot 8.86 milion euro, 1.14 milion pound, 277.000 dollar dhe 66.000 franga zvicerane në vetëm 10 vitet e fundit. Ndarë ndër vite, 2018 është koha në të cilën janë sekuestruar më shumë para të padeklaruara, ku përfshihen edhe 3.4 milion eurot e kapura në çështjen Toyota Yaris. Interesant është fakti se në 2 vitet e fundit, në pikat kufitare janë sekuestruar nga policia më shumë pound britanik se sa euro. Një tregues i mundshëm që fluksi i remitancave jo zyrtare apo parave me origjinë të palishme mund të vinë tashmë nga Mbretëria e Bashkuar. Në këtë vend, praktikisht gjithë tregu i kokainës sundohet nga grupet kriminale shqiptare,
të cilat kanë zhvilluar lidhje direkte me kartelet prodhuese në Amerikën Latine. Ky model i ri biznesi e ka mbushur Mbretërinë e Bashkuar me kokainë, cilësia së cilës vlerësohet si më e pastra në Europë. Por miliona që gjenerohen nga tregtia e drogës dhe aktivitetet e tjera kriminale, është shumë e vështirë se mund të përdoren pa u pastruar. Krahas parave, policia e shtetit njofton se përgjatë vitit 2020 janë dalur si të padeklaruara edhe metale të çmuara. Mbi 4 kg arë dhe pothuajse 5 kg argjend janë sekuestruar përgjatë 12 mujorit 2020 si të pajustifikuara apo të padeklaruara në kufi. Shifrat në vetvete ngren pyetjen, nëse nisëm për amnistin fiskale, do të shërbejë për legalizimin e parave të emigrantëve të ndershëm apo parave të pista. Kur flasim për amnisti fiskale apo financiare, nuk flasim për falje totale të detyrimeve, do ta kemë qartë të gjithë qytetarët këtë. Flitet për dhënien e një norme të ulët të një takse apo tatimi të caktuar, pra ato të ardhura diku tatohen, por norma e fis apo e tarifës mund jetë më e ulët që jep mundësinë ti deklarojnë edhe ti fusin këto para në qarkullim civil. Amnistia fiskale duhet bërë, për mendimin tim, sa më e gjerë e mundshme, duke eliminuar shumë nga përjashtimet. Natyrisht do ketë përjashtime për një kategori që nuk mund të amnistohen, por duhet bërë sa më e gjerë dhe mbi të gjitha kërkon një konsensus politik për të eliminuar ato debatet shumë të forta që ndodhin shpesh, që qeveritë i bëjnë amnistitë fiskale në emër të klientelizmit ose të interesave të grupeve ndryshme financiare ose monetare apo dhe ekonomike dhe industriale në vend. Qasja pozitive përplaset me mendime skeptike, aq më shumë kur bëhet fjalë për para që vijnë nga jashtë vendit. Duke kryer këtë proces, vendoset akoma më shumë theksi në këtë kriter të paplotësuar, unë besoj që është në të mirë një vetëm qeverisë shqiptare, po është në të mirë në ekonomisë, qytetarëve shqiptarë, që kjo iniciativë dhe kjo idetë mos kthehet në projekt ligj. Dhe politikat e para duhet marrë ndaj atyre që kanë paguar taksa në mënyrë të vazhdueshme. Qeveria shqiptare nuk mund të jetë borxhli ndaj atyre që kanë krijuar para duke bërë tregti droge, kanabisi dhe mos jetë borxhli ndaj qytetarëve të saj që kanë paguar rregullisht taksat. Vlerësohet që në vitet e fundit është pothuajse pastruar ose është duke pastruar në Shqipëri një total për 1.6 miliard dollarësh që ka ardhur si rezultat i tregtisë së paligjshme të drogës. Asnjë teori dhe praktikë ekonomike nuk mbështet legjitimimin e parave me origjinë kriminale. Ndërkohë që parat me origjinë informale apo deri diku të përzierë në ekonominë tonë janë përdit që legjitimohen. Teoritë që mund të hapen vende pune e tjera janë të tejkaluara në kohë, janë abuzive dhe janë të pamundshme për të ndodhur. Nuk është provuar në asnjë vend, edhe në vende të tjera që kanë tentuar, nuk është provuar që kjo sjell rritje dhe zhvillim ekonomik, për të mos thënë që çrregullimet që krijohen me një efekt domino nga një sektor në tjetrin janë të tilla që dëmtojnë në periudha afatmesme dhe afatgjatë interesat imediate ekonomike të ekonomisë kombëtare. Por a parashikon qeveria në vetvete që amnistin fiskale ta shoqërojë edhe me amnisti penale, siç ishte propozimi i parë depozituar në Kuvendin e Shqipërisë? Është kategorikisht e pamundur që amnistia të jetë amnisti penale. Dhe është jashtë çdo arsyeje që amnistia financiare të jetë një amnisti penale. Ka ekspert, ka modele, ka vende të caktuara që i kanë bërë këto lloj nismash para nesh dhe as që bëhet fjalë për të futur në qarkullim para apo asete që vijnë nga krimi, që vijnë nga aktivitetet e paligjshme, që vijnë nga aktivitete cilat janë të rrezikshme për shoqërinë. Ato do të mbeten vepra të dënueshme penalisht dhe nisma jon për amnisti fiskale dhe financiare do të jetë kujdesshme që ti veçoj këto nga teksti i vet i parashkrimeve ligjore. Kësisoj, shumica parlamentare duket se ka bërë një hap pas nga viti 2020, kur sipas propozimit të atërshëm, falja nuk do të ishte vetëm financiare, por edhe penale. Por ajo që ndryshon nga dy vite më parë është konfigurimi në parlament. Nëse në 2020-ën, shumica kontrollonte më shumë se 105 deputet në sallë,
Kjo për shkak të djegjes së mandateve të Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim. Sot majoranca ka në sallë 77 deputet. Ligjet për amnistinë kërkojnë së paku 84 vota pro. Numër të cilën nuk e ka, çka bën të domosdoshme konsensusin me konfigurimet e tjera politike në sallën e kuvendit. Unë mendoj që çdo çështje e cila do të jetë debatueshme do të sheshohet përpara se nisma të kalojë për miratim. Një nisëm me cila i shërben interesit të qytetarëve, ndihmon ekonominë shqiptare dhe sigurisht është e kujdesshme që në ato subjekte që përfitojnë të janë pikërisht ata shtetas shqiptarë, të cilët kanë bërë punë të ndershme, pavarësisht se mund të mos kenë qenë punë të deklaruara, është një nisëm që do të gjej mbështetjen e gjitha aktorëve politikë, por kjo kërkon pa diskutim konsultim me të gjitha aktorët politikë, kërkon konsultim publik, kërkon konsultime ekspertët, të mirë dhe ruajtjen e standardeve në nismat të tila. Legalizimi flukseve jo formale të paras, prish konkurencën në treg, krijon një pabarazi ndërmjet operatorëve ekonomik, kemi bizneset të ndershme të cilat në vite kanë paguar taksa, dhe sot po themi që bizneset të cilat kanë operuar pa taksa do të fillojmë dhe do të legalizojmë, do të mbyllim syt nga njëra, dhe nga ana tjetër krijon një premisë edhe për në të ardhme që bizneset të operojnë në këtë mënyrë, sepse thonë mbas pak vitesh do ndodhë përsëri e njëjta gjë. Dagorësia deri më tani duket çështje largët. Dhe duke qenë se nisma nuk është materializuar në prekligj, ekspertët bëjnë bilance se si parat migratore apo jo, mund të përkthehen në më shumë të ardhura në buxhetin e shtetit. Ndërmarrja e amnistisë fiskale është në kohën më të papërshtatshme, në mënyrën më të papërshtatshme dhe njëkohësisht tingëllon si një shkelje syri ndaj atyre grupeve dhe lobëve që momentalisht janë simbioz nga njëra anë me oligarkinë dhe nga ana tjetër me segmente të caktuara të qeverisjes. Ka një eksperiencë që këto para thjesht amnistohen dhe vinë në bankat shqiptare, dhe natyrisht kanë dhe probabilitet lartë që kundrejt një penaliteti 3, 4, 5, apo edhe 10%, apo edhe më shumë, se vëndë ndryshme kanë penalitetet ndryshme që shkojnë favor të buxhetit shtetit. Natyrisht është një e ardhur jo e pakët, duke menduar që bëhet fjalë për disa si mas parashikimeve, disa miliarda euro që mund të amnistohen. Po ka dhe një kategori tjetër vëndesh që kanë dhe disa kushtëzime, që amnistia shëgjërojë dhe me disa orientime dhe kushtëzime që një pjesë e madhe këture parave të investohen. Unë nuk presë që të ketë në një trënditje sistemit përveç, gjë rastin të theksoj, humjes së besueshmërisë së vendit në raport me investime të huaja direkte. Miratimi i këtij kuadri ligjor, kapërcimi i pengesave, siç është FMN-ja apo pengesat e tjera, do ta bëjnë vendin më pak tërheqës për investime të huaja direkte dhe në këtë rast ka goditur si klasën e mesme ashtu edhe shtresat e varfra të popullsisë. Mendoj që ne duhet ta shikojmë në një këndvështrim më të gjerë, nga njëra anë edhe thjesht edhe vetëm përfitimet që ka buxheti i shtetit, por mund të shoqërohet edhe me një paketë të veçantë, specifike, për t'i orientuar këto para si investime në ekonomi, çka do kishte një efekt, besoj, më të gjerë ekonomik, financiar dhe ndikim në rritjen ekonomike dhe punësimin në vend. Por në vetvete, amnistia fiskale është falje ndaj atyre që nuk kanë paguar taksat gjatë këtyre viteve, dhe miratimi një akti të tillë mund të sjellë efekte negative. Por të ardhurat që krijohen nga buxheti i shtetit, krahasuar me të ardhurat që do të pengojë kjo në të ardhmen, nga prishja tregut, nga prishja konkurrencës, janë pothuajse absolutisht asgjë. Unë besoj që qeveria shqiptare do të vinë në vete, do të fillojë dhe do të logjikojë, duhet lexojë me shumë kujdes edhe të gjitha raportet si nga FMN-ja ashtu edhe nga delegacioni i Bashkimit Evropian që flasin për normën e përputhshmërisë pagueshmërisë së taksave, sepse kjo këtë nxit amnistia fiskale në të ardhmen do të nxit mos pages taksash. Kërkon një konsensus me institucionet financiare ndërkombëtare që asistojnë reformat dhe në kohë krize si këto marrëdhëniet me FMN-n marrin një rëndësi të posaçme. Nuk mund të vazhdohet me skema mashtrimi që me qenë se ata nuk investojnë dot, nuk i sjellin dot, nuk kalojnë dot në avion e të tjera naivitete si këto, mbasi kjo dëmton më shumë se sa zgjidh probleme. Cilado që o vendimarrja, eksperti i çështjeve ekonomike Ardian Civici mendon se nëse falen ata që kanë shkelur ligjin,
duhet të kërkohet falje atyre që kanë paguar për gjatë këtyre viteve dhe të merre masa të menjëhershme për mos përsëritjen e një nisme të tillë. Një amnisti fiskale kërkon dhe një ndjes dhe një falje karshi atyre që kanë qenë korrekt, karshi biznesmenëve që kanë qenë të ndershëm, karshi gjithë qytetarëve që janë sjellur shumë korrekt me pjesën fiskale, tatimore dhe me ekonomin formale, sepse duhet përgatiten kushtet që mos ketë as rezistencë për të menduar që në qofse ne bëjmë amnisti fiskale herë pas here dhe unë që jam i ndershëm dhe korrekt, po bëhem i pa ndershëm dhe jo korrekt dhe po pres amnistin fiskale të radhës për të si thua, legalizuar ose formalizuar paratë mia që nuk i kam futur rregullisht në fisk. Një nga po themi vendimet dhe ndërsa pse jo dhe reformat më të rëndësishme që një vend bën në hapësirën fiskale, tatimore dhe monetare dhe ekonomike të tij dhe natyrisht kërkon në transparencë dhe qartësi maksimale. Amnistitë fiskale në vendet europiane nuk janë një koncept i panjohur, por ato shoqërohen me një paketë tjetër ligjesh, të njohur si Day After. Asnjëherë një amnisti fiskale nuk lihet përgjithshëm në sensin vetëm për të bërë gjithë këto lehtësirat për pastrimin e parave, si thuash, ose futjen në ekonomitë këtyre parave të natyrave informale që përmendëm. Po shoqërohet dhe me një paketë të përmirësimeve fiskale, të përmirësimeve tatimore dhe përgjithsisht të gjithë legjislacionit, përfshirë këtu dhe legjislacionin penal, financiar dhe ekonomik, që të nesërmen e realizim të amnistisë fiskale, mbi 90% e shkaqeve dhe faktorëve që kanë çuar në këtë situatë, që detyrojnë të bësh një amnisti fiskale, duhet të jenë të mbyllura njëherë për gjithmonë që mos ndodhin më. Pra ndodh edhe një përmirësim dhe konsolidim fiskal, tatimor, monetar, ashtu siç shoqërohet pastaj dhe me rifutjen në ekonomi të gjithë këtyre parave, po themi informale në përgjithësi se brenda ka grupime të ndryshme. Edhe nëse përqindja e legalizimit e këtyre parave mund të jetë majme për buxhetin e shtetit, Shqipëria vjen të vuajë nga një fenomen tjetër, informaliteti. Pavarësisht se qeveria njoftoi në fillim të këtij viti se do të ndërmerrte një aksion të gjerë kundër informalitetit, të ardhurat në buxhet në muajt e parë nuk dëshmojnë ndonjë luhatje të jashtëzakonshme në grafikun e të ardhurave. Për ekonomisë Shqipëria, hapi fillestar duhet jetë së parë formalizimi, dhe në momentin kur ti i ke gjithat formalizuar, atëherë ti mund të mendosh për një amnisti fiskale. Por në momentin kur ti ke më shumë se gjysmën e ekonomisë jo formale, kjo jo vetëm që është një masë nxituar, që prish konkurencën, që dëmton biznesin e ndershëm, por nga ana tjetër, kjo krijon edhe favorizime. Është e pamundur që në Shqipëri në vitin 2022 ne diskutojmë jo se si ta zhvillojmë ekonominë, se si të sjellim krahun e punës të specializuar, si të ulim taksat, si të mbështesim sektorët inovativ, ashtu siç bën gjithë Evropa, po të diskutojmë për legalizimin e parave të kanabisit dhe të drogës. Nëse nga njëra anë shihet luftimi i formalitetit si mundësi për të rritur të ardhurat buxhetore, nga krahu tjetër janë investimet e huaja. Në qasjen e tij, eksperti ekonomist Zef Preçi mendon se përzierja e parave në Shqipëri do të largojë edhe më shumë investitorët e huaj. Nëse sot ka një shqetësim për nevojën e diversifikimit të investimeve të huaja direkte që janë në Shqipëri për të mos lejuar kinezërimin e tyre apo arabizimin e tyre apo turqizimin e tyre apo investimeve me origjinë në Rusinë apo vendeve të tjera, pa ka nevojë për një diversifikim të burimeve. Në rastin konkret, do të ketë një vështrim me lup sa i takon investitorëve me origjinë në vendet e Bashkimit Evropian, ato që një ndryshe si brand names. Në të njëjtën kohë, do të ketë edhe një vëmendje të shtuar dhe një situatë më të favorshme për investimet nga vendet që përmenda. Diskutimet për amnistinë fiskale po bën në një kohë kur vendi po pret pont zyrtare për të nisur bisedimet për antarësime Bashkimin Evropian. Dhe Europianët jo pak herë kanë shprehur skepticizmin e tyre ndaj kësaj nisme. Jo se do të vendosen kushte mbi kushte, por menaxhimi i situatës post factum mund të bëhet më i vështirë për plotësimin e standardeve të BE-s në luftën kundër krimit të organizuar dhe pastrimit të parave. Historia e vendeve në periudhën e para antarësimit ka treguar që është përgjegjësi e klasës politike drejtuese të vendit
marrja vendimeve qoftë edhe me impact negativ afatgjat në ekonomi. Fillimi i konferencës parë ndërqeveritare nuk do të thotë që ty fillojnë negociatat. Dhe një nga këto parakushte është pastrimi i parave. Pastrimi i parave dhe dalja e Shqipërisë nga lista gri e manivalit dhe vlerësimi nga Instituti i Bazelit janë dy element kyç që lidhen me mbajtjen e konferencës parë ndërqeveritare, po njëkohësisht dhe me nisjen e negociatave dhe bisedimeve. Kjo është pika më delikate, mendoj, e kësaj amnistie fiskale dhe përgjithsisht e amnistive fiskale. Prandaj kërkohet një legjislacion dhe ligj shumë i qartë për amnistin fiskale, se deri ku do shkohet me tolerimin ose me amnistin për kategoritë të ndryshme të parave. Natyrisht që parat kriminale, prandaj quhen dhe para kriminale, janë pjesë e aktiviteteve kriminale të gjitha lloeve dhe ndoshta nuk do ishte shumë e ndershme dhe korrekte që ato parat të amnistohen. Vendet të botës që kanë bërë të njëjtin model e kanë i kanë parë frutet pozitive në ekonomi të këtyre nismave dhe është tashmë me statistika në ato vende që e kanë bërë që po ka patur efekte pozitive në ekonomi. Në rast parë shtetas shqiptar do të kenë mundësi që të deklarojnë pasurit cilat nuk i kanë pas deklaruar më parë, duke i pasur do të kenë mundësi të qarkullojnë në ekonomi, do të kenë mundësi të krijojnë biznese, do të kenë mundësi të punësojnë familjarët e tyre, por edhe të tjerë. Kështu që këto janë të gjitha premisa që japin qëndrueshmëri në ekonomi. Televizioni A2 kërkoi një koment mbi nismën nga Ministria e Financave, të cilën e pyeti mbi nivelin e saj të përfshirjes në draftin e pritshëm, si edhe në cilën pikë ndodhi përgatitja prej ligjit. Deri në momentin e publikimit të këtij materiali, nuk pati një përgjigje nga ministria. E ndërsa debati publik është rindezur si dy vite më parë, qeveria duket e qetë dhe e vendosur në qëllimin e saj, qëllim të cilin fillimisht duhet ta miratojë në Këshillin e Ministrave dhe më pas ta dërgojë për miratim në Parlament, vendin të cilin jo zyrtarisht ka nisur negociatat për të plotësuar numrin 84.